The guests. Good, India. Very good. She's very good. Good. Sai che buono soy. Sai quindi. Tata sai quindi. Ah, e uye. E perché trollò, credo. Oh, la come c'era vez. Sa buona. Tan valla vez. Te luna ni lui se vicina pak se un ulo pak në shell me ngër të buk. Nuk më sa, më konë se ti sa vec. Ja, unë bëna për spital, shkuve në emergjensë, për sëmnalin së qërë. Dyshu, ama se kam zurën qërë, për shë qërë e lëmë dujë lasë s'ke. Si, mira shë? Po më pijet, më reku ma djallë zë zi që më bëmë. Nëse, do me thonë që e ki me vejti. E? Do me thonë që e ki me vejti. Jo, me vejti krejti kam. Ani, mira hatë. Oh no, let's start tonight. Oh, black hole, can you hear? Siam kat nini, oi, Marcel. Oi, zunda. Avo, ninja da. Erdita, Elina, Elin, falemderi. U pijet kumë ma njerës, o Rili, ku i e mëre. U pijet kumë ma njerës që amuna me pos. Në është akira unë, për shpara unë me mëre. Rili. Elina. Falim ndi. Altura. Ha. Sport më do, sport. Që që më bënë në smut krejt kështu? Po të për privat për a e të mni mua? Ha. Banë sport, mas mjet i ki punt. Lejti atë të që të ja, po do të dhjetë vakë më shëru, se me shku të mjekë të ajë, të ajë shka së të ujë në të bojnë për me të smungë tani, pa konë heqë. O njërës, e ku me gjithë me shku me bo kontrol për o noga. Hej, një jomë se i ka une, falemderi që më krejt me shkru në Instagram për...